Mirëmëngjes, po fillojmë me pasqyrën e shtypit përditshëm për ditën e sotme. Fillojmë me gazetën Panorama. Panorama hapet me titullin kryesor, del dokumenti, shtesa e pensioneve 5% fatura për përfituesit. Qeveria do të shpenzoj $60 milion për rritjen e pensioneve me 5%. Gazeta zbardh dokumentin dhe kategoritë që përfitojnë në qytet dhe fshat. Grusht shteti, Meta dhe Basha paralajmërojnë reagim popullor. Rama, presidenti, pres gjithçka. Çfarë ndodhi në takimin e kreut Partisë Demokratike në zyrën e presidentit? Ulsi Manja dhe presidenca replika për shpërndarjen e parlamentit. Rama dhe Recep Qosja bashkë kundër medias. Vučić zbardh lojën me kufit. Sa do të fitonte Serbia? Akademiku dhe kryeministri replik në Facebook. Çfarë tha presidenti serb? Drejtësi për drejtësinë, të larguarit nga vetingu, ankesë në Strasburg, krijojnë shoqatën. Kreu i BKH, 2 kandidat para makinës të vërtetës. Fondet për tërmetin, Bashkimi Evropian, kontroll donacioneve. Ahmetaj, plan Marshall për Shqipërinë. Shohim tani dhe opinionet. Tërmeti administrativ si shpëtimtar i 1.15 miliard eurove nga Besart Kadia. Lëmosha që vret, si na kërcënojnë donacionet nga Ergjys Mërtiri. Dhe antihistoria nga Raimonda Shumbi. Këta ishin gjithë titujt e faqes parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, Edi Rama gati të ulem në çdo kohë me Lulzim Bashën. Intervista e kryeministrit në News 24 përjashton zgjedhjet e parakohshme. Në Real Story, rindërtimi procesi me ekspertizë ndërkombëtare. Arben Ahmetaj, brenda 2 vitesh, çdo familje do të jetë në shtëpinë e vet. Meta, shpartallojmë grushtin e shtetit. Basha, Rama nuk e ndalon dot rotacionin. Kallëzim i ri penal për Ardian Dvoranin. Tedi Blushi, parlamentin do ta shpërndaj populli, presidenti do të zbatojë vullnetin e tij. Dëshmia për 1983, si masakruan 2 djemë në Shkodër, cilët ishin Fatmir Gusha dhe Sali Breshni, që u vran pas 8 orësh rrethim. Dosier rrëfimi i rrallë i ish kryetarit të Degës së Brendshme për ngjarjen. Administratori i Ostrenit, si i gjetën pa jetë gruan me 2 fëmijët, misteri i mbytjes. Ekskluzive ese për lirin nga Mojkom Zeqo, kushtuar mendimtarit Zygmunt Bauman. Masakër në Gjilan, policia vret prindrit dhe 2 vëllezrit e vet, në fund vret veten. Forca e ligjit OFL ju dërgon formularin e pasurisë 2 të fortëve të Beratit. Opinionet nga Igli Tola, Commonwealthi ekonomik shqiptar, një alternativë që duhet ripar. Dhe nga Fatos Çoçoli, një herë në 1000 vjet. Kemi përfunduar dhe me gazetën shqiptare. Shohim tani gazetën Telegraf. Borxhi, Partia Socialiste e mori me 5.9 miliard euro, sot arrin në 14 miliard euro. Analizë nga profesor doktor Qemal Lame. Bashkimi Evropian u solidarizua me shqiptarët dhe jo me politikën për fatkeqësinë e tërmetit. Borxhi në total arrin në 92% të GDP, pra prodhimit të brendshëm bruto. Kur e morën pushtetin socialistët e Ramës në 2013, borxhi ishte 5.9 miliard. Kurse tani në 2020 me borxhin e ri dhe eurobondin, shifra arrin në 14 miliard euro. Mungojnë ndërmarrjet për punësim dhe katastrofa greke është në prag të derës.
Drejtorët e teatrit shërbëtor të kryeministrit. Flet kritiku i artit Mexhit Prençi. Jam kundër vështrimit me syrin e njerëkës të krijuesve të dramaturgjisë son kombëtare. Drejtuesit e teatrit të emëruar nga qeveria janë nga ata pakurrizorët që losin rolin e shërbëtorit. E huaja nuk mund të zërë kryet e vendit në dheun tonë. Skandali i koncesioneve. Opozita kallëzon në SPAK ish ministrin Ilir Beqej, Vilma Nushin, Ogerta Manastirliun për PPP në check-upit. Denoncimi i Sali Berishës, Arben Ahmetaj, ndërmjetësi i donacioneve është hajduti më i madh, thuhet se ka groposur kazan me euro. Profesor Malaj dhe profesor Civici, kujdes 850 milion euro për tërmetin, janë shumica kredi, ku vendi të vendos tavanin e borxhit. SPAK merr për hetim dosjen Dvorani. Zbarten 2 provat e reja shkresore që kreu i KED u ka dërguar kryeparlamentarit Ruçi dhe presidentit Meta. Faktet e reja implikojnë Dvoranin për shpërdorim të detyrës dhe përfundësim të titullit shtetëror. Meta, grushti i shtetit do të shpartallohet në mënyrë shembullore. Aktualitet, mediat botërore, rilindja ka uzurpuar shtetin shqiptar. Kryeministri po kontrollon të gjitha pushtetet. Zbardhet korrupsioni i kamerave në Ministrinë e Brendshme. Opinionet dhe komentet. Amerika i uroi pavarësinë Kosovës nga Frank Shkreli, ish drejtori i zërit Amerikës për Euroazin. Shqipëria është nën grusht shteti, nga profesor doktor Tritan Shehu. Shohim gjithashtu nga Kim Mehmeti, shqiptarët i lajnë duart Vučićit. Maliqi, shpërndarja e kuvendit, domosdoshmëri. Kemi përfunduar kështu edhe me gazetën Telegraf. Gazeta Mapo. Opozita me formulë të re për zgjedhjet. Krerët e partive aleate zhvilluan dje një takim me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, ku morën dhe miratimin për të aplikuar formulën e tyre. Dakordsinë e ka dhënë edhe kryetaria e LSI Monika Kryemadhi. Grupimi përbëhet nga PR, PA, LZK, PBDN dhe PDK. Bardhi, një kryebashkiak socialist, dyshohet i dënuar për vrasje. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike tha dje se kryetari i një bashkie të rëndësishme është dënuar në një nga vendet e BE-s për vrasje. Pa dhënë emër, ai shtoi se po pret të marrë vendimin e gjykatës. Nga rubrika Histori, Luiq Gurakuqi, jeta dhe vepra e një adetari të vërtet. Të pastrehët e tërmetit, vlerësimet kontradiktore të dëmeve lën pa bonus banorët e Durrësit. Leshaj, pasuritë e krimit do t'i bëjmë shkolla dhe qendra shëndetësore. Si të formsojmë ndjenjat marrëdhëniet ndërkombëtare. Sërish me pasojat e tërmetit, rindërtimi, komisioneri Oliver Varhelji, korrupsioni nuk do të tolerohet. Komenti nga Elizabeth Drew, cili nga demokratët mund të amposhtë Donald Trumpin. Tjetër koment nga Enver Robelli, 1.15 miliard euro. Dhe opinioni nga Gentian Gaba mbi paturpsinë e atyre që humbjet u afaturojnë shqiptarëve, ndërsa fitoret Edi Ramës. Karikatura e ministrit Bujar Kapexhi i kushtohet Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore, titulli të pabarabartët. Vjojmë me gazetën Dita. Titulli kryesor e padenj. Për atë që ndodhi në televizionin Klan mes Ramës dhe gazetarëve. Mbi të vërtetat dhe pavërtetat, përgojimet me dialekta dhe qëndrimet publike në cilat ka një shpërpjestim të madh. Analizë një emisioni të cilin nuk ja vlente ta shikoje,
në përfundim të cilit humbën edhe politika edhe gazetaria, edhe kryeministri edhe gazetarët. Serbia po rindes Bosnjën, Bashkimi Evropian merret me taksën e Kosovës. Nga Shaban Murati. Loja dinake që po luhet në prapaskenën diplomatike. Europa vazhdon me llogaritë e saj të gabuara në rajonin e Ballkanit dhe harron çfarë vendi zë Sarajeva në historinë e saj të vjetër dhe të re. OFL tek Mahmutaj, historia e dënimit të Fatmir Mediut. Urrëtie me pasoja të mëdha ndaj Shqipërisë shtetërore nga Recep Qosja. Reportazh tërmeti vlerësimet kontradiktore të dëmeve lënë pa bonus banorët e Durrësit. Në brendësi, tani do t'ja hedhin hallit 200.000 shqiptar nga Arben Duka. Donacionet për tërmetin, kredit dhe borxhi nga Klodian Tomori. Së fundi një njoftim nga ISSH, transferimi i dosjes së pensionit, si duhet bërë kërkesa online. Gazeta Sot, Ilir Meta kërkon revolucion për përmbysjen e qeverisë. Lulzim Basha refuzon dhunën dhe lë në baltë presidentin e revolucionar. Juristët rrëzojnë presidentin, nuk ka asnjë kompetencë të shpërndajë parlamentin. Partia Socialiste paralajmëron Metën, absurde të mendosh shpërndarjen e parlamentit. Presidenti të mbledh mendjen, nuk tërhiqemi nga shkarkimi. Zylfie Haklaj i nxjerr të palarat Berishës, Haradinajn e cilësonte kriminal lufte, ja si e përdori kundër nesh në Suedi dhe si u larguam kur mori pushtetin. Ne jemi pushteti i punës edhe i dhunës për kriminalet, por kur i vdekjes, ja udhëzimet e Ramiz Alis pas rrëzimit të bustit të Enver Hoxhës. Dentistët, mjekët, farmacistët dhe infermierët në skaner, qeveria gati ndryshimet në ligj, blokad abuzive me çmimet. Komente dhe analizat nga Bardhyl Bejko, konferenca e triumfit në Bruksel dhe e grusht shtetit në presidencë. Nga Besi Bekteshi, leksion opozillisë si pasojë e mendjes së arratisur nga institucionet. Profesor Dr. Ago Nezha, politikan sharlatan dhe opinionist pehlivan. Gazeta Koha Jon. Borxhi që po shitet si sukses i kryeministrit. Në rrjetet sociale të ministrave dhe deputetëve të PS-s, lavdet që i thuren Edi Ramës për konferencën e donatorëve mund të krahasohen vetëm me ato të zërit të popullit për qëndrimin e Enver Hoxhës në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë. Ekspertë të pavarur të ekonomisë shtojnë se shifra e kredive është rreth 800 milion euro nga 1.15 miliard euro. Pra kjo do të thotë se këta lekë që u serviren si dhurat në fakt do të kthehen qindark me qindark, bile duke shtuar interesat kreditore, sipas marrëveshjeve përkatëse. Në të gjitha rastet, barra e pagesës nuk do të bjerë mbi qeverinë Rama dhe as qeverinë që do të vijë më pas, por mbi taksat e qytetarëve shqiptar. Monika Kryemadhi e para lider e partije që zhvillon miting në Durrës pas tërmetit. Ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj, 300 milion euro janë dhurat, të tjerat kredi. Ky është suksesi më i madh i Ramës. Dekriminalizimi. Edhe një kryebashkiak i Partisë Socialiste hetohet nga Partia Demokratike për një vrasje. Presidenti Meta, fakte të reja edhe për persona të tjerë të implikuar në grushtin e shtetit, padia ndaj dvoranit dorëzohet në SPAK. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, pas takimit me aleatët paralajmëron protesta, Rama i ka bërë llogarit gabim. 1.15 miliard euro për Shqipërinë. Komisioneri i Bashkimit Evropian Varheli, korrupsioni nuk do të tolerohet.
Vjojmë me gazetën Tema. Presidenca plan për rrëzimin e Ramës. Meta e Basha bëhen bashk, do të ndalim dhe shpartallojmë rilindjen. Recep Qosja. Atë që po i bëjnë disa media Shqipëris, as Miloševiqi s'ja ka bërë. Antena brenda familjes, këshilltari Henci i shqetësuar për zhgënjimin e zonjës Eni pas emisionit me Metën. Aleksandr Frangaj, lobim për ndërtimin e një kulle shumë katëshe tek liçeni. Vjojmë me opinionet, Mero Baze, si dy plaka që mallkojnë skeni për t'i gëzuar. Bledi Lumani, për eurot me helm që mblodhi Edi Rama. Baton Haxhiu, e vërteta 1 miliardçe e Edi Ramës. Dhe Frok Çupi, doktor Petrela sot ka punë me këta të sëmurët tanë mendor. Gazeta Standard. Zbardhet skema. Grushti i shtetit përmes grafikës, zëdhënësi i presidentit, parlamentin do ta shpërndaj populli, presidenti vetëm do të zbatojë vullnetin e tij. Takimi Meta Basha, presidenti e njoha me skandalet antikushtetuese, kreu i Partisë Demokratike do të përballen me rezistencë nga qytetarët. Dorëzohet shtesa e padisë ndaj dvoranit. Të rinj shqiptar në radhë në ambasada, qeveria kërkon forcë punëtore nga jashtë. Rama, do t'i sjellim punëtorët nga jashtë. Raporti i Forumit Ekonomik Botëror thot Shqipëria vendi i dytë më i keq në botë për mundësi punësimi. Shpopullimi i vendit, gjendja alarmante. Tufa, druajse do të kenë fatin e 500.000 eurove që u dhanë për eshtrat e të pushkatuarve. Bëhet fjalë për donacionet për tërmetin. Intervista ish kryeministrit, Berisha vë bastin e madh, Rama edhe në hën po të shkoj, mandat të tretë nuk merr më. Kallëzim në SPAK, koncesioni i check-upit, Partia Demokratike ngre 7 akuza, shkeljet e kontratës dëm të madh për buxhetin. Kryemadhi në Durrës, shqiptarët vuajnë për shkak se nuk funksionon shteti, ne nuk jemi njësoj si Rama. Greva uris në Poçem, rëndohet gjendja e 2 punonjësve të në stacionit elektrik, qeveria pa reagim. Ekspertiza paraprake, tragedia e Bulqizës, viktimat mund të kenë ndruar jetë nga dioksidi i karbonit. Tragedia në Gjilan, plumba mbi familjarët, policia qelloi me armën e shërbimit prindrit dhe 2 vëllezërit. Gazeta Liberale. Tension i lartë, pas kallëzimit të dvoranit në SPAK, presidenti u takua me kreun e Partisë Demokratike, ndërsa foli për grusht shteti. Në prag të miratimit reformës zgjedhore, Basha flet për rotacion politik, por edhe rezistencë qytetare, megjithse opozita thekson rrugën europiane dhe kushtet e Bundestagut. 8 muaj pas ndërprerjes së protestave, atmosfera politike po tensionohet sërish. Bashkimi Evropian, korrupsioni nuk do të tolerohet. Pas konferencës së donatorëve, komisioneri i Bashkimit Evropian Oliver Varhelyi bën paralajmërimin e fortë. Pronat e krimit pas sekuestrimit do të kthehen në komisariate dhe shkolla. Asnjë bilanc për sekuestrimet e deritanishme, sekuestrot, peng të vendimeve të gjykatave. Opinioni nga Berat Buzhala, urime 12 vjetori i pavarësisë me raporte të tensionuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Editoriali nga Ervisi Ljazaj, rruga drejt sistemit e opozitës. Komenti nga Baton Haxhiu, e vërteta 1 miliardçe e Edi Ramës. Gazeta Integrimi. Takimi me strukturat e LSI në Durrës, kryemadhi, shqiptarët vuajnë sot për shkak të mos funksionimit të shtetit.
Kjo qeveri është rrëzuar. Edi Rama mbolli dembelizmin në vend, kërkon të ndërtoj Durrësin me punëtor nga jashtë. Krimi në ditët më të mira të tij, akti normativ të mos kaloj në parlament. Ka folur pra Silva Caka për paketën anti-KÇK. Petrit Vasili, donacionet, Shtetet e Bashkuara do të krijojnë institucione që parat të shkojnë te shqiptarët. Klajda Gjosha, nëse Rama do të tregojë që ka fituar besimin e ndërkombëtarëve, të plotësojë 9 kushtet e Bundestagut. Nasip Nacho, LSI, partia e fjalës së mbajtur, garancia e opozitës për një fitore spektakolare në zgjedhjet e ardhshme. Nora Malaj, të bëhemi të gjithë bashkë për të rikthyer Shqipërinë shqiptarëve, LSI, partia e njerëzve të thjeshtë. Dhe deklarata për mediat e Monika Kryemandit, Europa tregoi që mbështet shqiptarët dhe jo qeverinë, të ngrihet një institucion monitorimi. Jemi tani me gazetën e fundit, Panorama Sport. Tirana në panik prej gripit, Muça, Kuksi vulos titullin. Kapiteni, fituesi i kësaj ndeshje do të jetë favorit për kampion. Kryendeshja e së premtes, bardhë blut me 4 lojtarë në krevat prej virozës. Sokol Kushta, superiorja me 16 ekipe, flamurtari si miliarder i sëmur. Fond $16 milion. Lojtarët e papaguar, FIFA jep shpresë për shqiptarët. Kampionët, Partizani në hall për stadiumin ndaj Bylisit. Skandali me Licin, Luan Zmijani, tritoli se vllaznia nuk ka president. Akuzon Lushnja, e dim që do të ngjitet Apolonia. Trajneri Gjyla flet pa doreza, gjyqtarët po tallen me ne, por i sfidojmë fjerakët. Blut, ish kapiteni Sefa, ju tregoi mashtrimet. Speciale, Apolonia sfidonte Okserin në Europë, sot i raq tegu, si më hoqën foton në aeroport. Shohim tani dhe titujt nga sporti ndërkombëtar. Nga Champions Liga, Haaland leksion Mbappés, Liverpooli bie në Spanjë. Në Itali, Eriksen titullar, Europa ndryshon Interin e Contes. Mes fushori, Raiola afron Paul Pogban me Juven. Nuk e prangosin dot. Dhe titulli i fundit, në Spanjë, Messi po mendon largimin, mbledhje urgjente te Barça. Kështu kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport, që ishte gazeta e fundit në radhë. Tani do të kalojmë në një hapësirë publicitare.